Lajmët e orës flesh të orës 15, shefët e policive të Austrisë, Serbisë, Kroacisë, Slovenisë dhe Maqedonisë u takuan sot në Shkup, kur janë dakord se për refugjatët nevojitet një regjistrim i standardizuar. Drejtori i policisë austriake Franz Lang tha se në ditët e javës që vinë vendi i tij, me anë të personelit dhe pajisjeve do të shpreh për kraje për Maqedoninë. Biroja për sigurim publike e Maqedonisë nuk ka informacione rreth paralajmërimeve se në Maqedoni do mbetet më tepër se 150.000 emigrant. Sipas disa informacioneve të publikuar në mediumet vendese, Bashkimi Evropian në buxhet prej 650 milion euro për krizën e refugjatëve, një pjesë të financave ka planifikuar për Serbinë dhe Maqedoninë për sistemuar refugjatët në këto dy vende. Partia Progresiste Sërbe konsideron se duhet sa më shpejt të vendosën barierat fizike dhe të nxjerrët ushtria në kufi me Maqedoninë, me qëllim që ndalohet hyrja e pakontrolluar e migrantëve në territorin sërb, njoftoi partia qeverisje në Serbi. Në njoftim me rastin e paralajmërimeve të përfaqësuesve evropian se mjetet nga fondet e Bashkimit Evropian do shfrytëzojnë për mbajtjen e migrantëve në Maqedoni dhe Serbi, Partia Progresiste Sërbe konsideron se Serbia nuk duhet të lejojë që Brukseli t'ia imponojë asaj rolin e garantimit për emigrantët në kufi jashtë me BE-n. Për këtë arsye, kjo parti apelon qeverisë së Serbisë që u këndërvit tryezë të BE-s dhe të udhëheqë politikën në përgjithësi kombëtare për çështjen e emigrantëve, duke vërë në vend që interesat dhe sigurinë e qytetarëve të Serbisë. Pas dy ndërprerjeve dhe tentativët të pasukseshme që të merret vesh për punë, deputetët e Komisionit për Arsim nuk filluan diskutim për hapjen e Universitetit të Ri Damian Gruev. Në sallë u bë kaos kur deputetët e opozitës filluan të reagojnë pasi deputetët e pushtetit u përpoqën të diskutonin në konfuzionet në kohë. Deputetët e LSDM-s, të cilët parashikuan rreth 1000 amandamente, thonë se në këtë mënyrë shkelet rregulloria të drejtave të deputetëve. Nga VMRO DPMNE me qëndrim se opozita qëllimisht po e bllokon punën e komisionit, tre amandamentet e dorëzuar dhe nga PDSH, nëpërmjet së cilëve kërkoi futjen e gjuhës shqipe në programet mësimore të këtij institucioni. Lideri i VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski u takua me nën kryetarin e Institutit Ndërkombëtar Republikan Tomas Garet dhe me drejtorin rajonal të Institutit për Evropë Jan Suroçak. Gruevski ka informuar bashkëbiseduesit rreth situatës aktuale politike dhe për angazhim të VMRO DPMNE-s për organizim të zgjedhjeve të lira dhe demokratike. Gruevski u shpreh mbështetje maksimale që sipas tij je partia e tij në institucionet dhe subjektet përgjegjëse kompetence për zgjedhjet në lidhje me aktivitetet e ndërmarra për organizim të tyre në datët e përcaktuar me ligjin zgjedhor, i cili ka qenë i pranuar nga partitë në parlament. Zgjedhjet do ketë pasi që të plotëson kushtet, ndërsa në zgjedhje të lira dhe demokratike do fitoj LSDM, do fitoj qytetarët, do të ndodhë ndryshime, do bëjmë ball deri në fund të kësaj betaje. Qëllimi jonë është i sinqertë dhe i pakthyeshëm, quhet Republika e Maqedonisë, a dhe jonë duhet të përparoj, deklaroj dje lideri LSDM Zoran Zaev. Si pasi më shumë se 5 miliard euro para të poplit janë vjedhur dhe vendi është katruar ekonomikisht. A gjithashtu tha se për gjithë këtë krim dikush duhet përgjigjet para ligjit dhe t'i u kthej parat qytetarve. Për shkak të grevës së buqëve grek, trafiku për hyrje dalje nga Maqedonia drejt Greqisë në vendkalimin me Xhetli, Dojran të Vjetër dhe Bogoroditsë përkohësisht është ndaluar. Ndalimi i trafikut në vendkalimin kufitar me Xhetli filloi në orën 11 dhe përfundoi në orën 13, ndërsa do vazhdoi dhe këtë pasdite nga ora 17 deri në orën 20. Bllokimi i kalimit kufitar Dojran i Vjetër filloi nga ora 11 deri në orën 14, ndërsa bllokimi i vendkalimit kufitar Evizioni filloi në orën 11 dhe tani është përfunduar.
Në vendin tonë po matë motë të kryesisht me djelë dhe ingrofë pazite vranësire do shtonë. Do fry ermasetare nga në drejtim ju përindimor, ko paskoj e përforcuar posaçërisht në pjesën përindimore. Në Shkup dhe rrethin do jetë motë me djelë. Temperatura e ditës do arri deri në 17 gradë Celsius. Do që të lajmët flesh të orës 15 pas pak, në ora 16:30 vijon Pastel. Mirëmbrëmje.